Përshëndetje sërish, ja tek jemi bashkë drejt për drejt tashmë në siglën i ftuari i ditës. Është përmendur disa herë ideja e krijimit të një të ashtu quajturi Ballkan Beneluxi Ballkanik. Është përmendur disa herë, por ka marrë jehon edhe më shumë pas deklaratës bërë nga kryeministri Rama në mbledhjen e parë të përbashkët mes dy qeverive, asaj të Shqipërisë dhe të Kosovës. Gjatë kësaj deklarate ai përmendi pikërisht bashkëpunimin rajonal se si mund të frymëzohet nga bashkëpunime të tjera të suksesshme, siç janë edhe vendet e Beneluxit. Pikërisht për këtë do të diskutojmë sa e mundur, si mund të bëhet dhe si mund të realizohet. Do të diskutojmë me zotin Adrian Sheu. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion e një report. Për të njohur edhe teleshikuesit, zoti Adrian Sheu është president i AGREIT, që e përkthyer në shqip duke qenë se inicialet janë në gjuhën angleze, është grupi veprimit për integrimin ekonomik rajonal dhe europian. Është një OJQ e cila promovon, është rreth një vit që është krijuar, promovon pikërisht bashkëpunimin mes katër vendeve: Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë dhe Malit të Zi. Ju në misionin tuaj, zoti Sheu, të paktën nga sa kam lexuar edhe në websajtin e AGREIT, thoni që këto vende kanë një specifik të veçantë, pra ai që quhet Ballkani Jugor, që e quani ju, ndryshe nga Ballkani Verior, dhe që kjo specifik duhet shfrytzuar pikërisht për të krijuar këtë bashkëpunim ekonomik mes këtyre katër vendeve. Si? Po, faleminderit njëherë për mundësinë, dhe kjo është e vërtetë, domethënë të gjitha këto vende kanë jo vetëm një specifikë të veçantë, fakti që ndodhen në Ballkanin e Jugut, por kanë disa specifika të veçanta, dhe që bëjnë të mundur dhe të arsyeshme, si thua, thellimin e bashkëpunimit midis tyre. Aktualisht ne vrejmë që shkalla e bashkëpunimit rajonale është e ulët, dhe kjo përkthehet në probleme ekonomike, përkthehet në aspektet pengesa ligjore, përkthehet në pengesa në lëvizjen e njerëzve ngajherë, dhe kështu me radhë. Pra në këtë kontekst, si thua, ajo që i bashkon këto vende ka disa aspekte, dhe që aspekte që lidhen me tipin e këtyre vendeve, qëllimin kryesor të tyre, që gjitha këto vende kanë integrimin në bashkimin evropian, dhe ky është një element shumë i fortë bashkus, si edhe mënyrën e zhvillimit ekonomik individual të tyre. Këto katër vende, siç thoni ju, të paktën me aq sa kam lexuar, ju dhe thoni që kanë një, janë të orientuara drejt detit Adriatik dhe ekonomitë tyre janë shumë të vogla, kanë një specifik të përbashkët dhe kanë një treg të vogël në përmasa. Në këtë mënyrë mund shfrytëzohet edhe bashkëpunimi e tyre për të krijuar një treg të madh të përbashkët apo jo? Natyrisht, dimensioni i tyre, i secilit prej tyre individualisht është i vogël. Duke qenë dimensioni i vogël, përfaqëson një treg të vogël. Dhe të gjitha këto vendet po bëjnë përpjekje për një zhvillim të shpejtë ekonomik, që është, si thua, një synim afatmesëm i tyre. Dhe, por duke qenë me tregje të vogla, është e vështirë që të bëhen atraktive. Nga ana tjetër, për të gjitha këto vende, zhvillimi ekonomik vjen kryesisht si rrjedhoi e investimeve direkte. Pra, roli dhe që duhet kryen nga ana politike se cili për këtyre vendeve është që të promovoj dhe të zhvilloj dhe të inkurajoj investime direkte në ekonominë se cili për këtyre. Qofshin investime të huaja, qofshin investime të brëndshme, por do të jenë investime private direkte. Duke qenë të vegjël këto vende, atëherë të thuash probabiliteti që të ketë interes është më i vogël. Dhe pra ngjallin një shkallë më të ulët interesi ndaj investitorëve të mëdhenj global. Ndërsa në rast se këto vende kanë një ekonomi më bashkëpunuese dhe më të integruar, atëherë përfaqësojnë një treg më të madh. Duke përfaqësuar një treg më të madh, natyrisht që bëhesh më interesant dhe atraktiv për investitorët global. Pra, ajo që themi është që ka shumë rëndësi ajo që quhet FDI, Foreign Direct Investments, dhe që ti të kesh investime të drejtë për drejta, duhet përfaqësosh një mas të caktuar. Dhe ti bësh produktet e tua konkurruese, sepse nuk është vetëm çështje e produkteve, po është edhe çështje e gjithë klimës biznesit, është e gjithë tregut, të themi, që këto vende përfaqësojnë. Pra, duhet që, si të thuash, të kesh një treg të madh me një mas të caktuar, në mënyrë që investitorët të mëdhenj të jenë të interesuar për të. Pra, dhe nuk është thjesht, pra nuk duhet thjeshtëzuar në produktet
e secilit prej tyre. E kuptoj. Mbetemi tek bashkëpunimi dhe se si mund të krijohet ky bashkëpunim mes këtyre vendeve që ju edhe e promovoni, Agrei e promovon. Po. Dhe mbledhja e zhvilluar këtë të shtunë mes dy qeverive. Është një hap i parë, e konsideroni një hap i parë drejt këtij lloj bashkëpunimi që mund të krijohet? Po, kjo është shumë e rëndësishme. Bashkëpunimi natyrisht është një bashkëpunim i cili duhet të promovoj katër faktorë kryesorë. Qarkullimin e lirë të njerëzve, qarkullimin e lirë të kapitaleve, qarkullimin e punës dhe të madhërve. Dhe të gjithë të vëndet duhet të kenë, si të thuash, marveshje të përbashkët, në mënyrë që ekonomitë të tyre të silën në mënyrë sinkrone, dhe të kenë një eficiencë dhe efektivitet, themi, më të madhë. Pra, natyrisht, ky bashkëpunim nuk është diçka që, dhe ky thellim bashkëpunimit, themi, nuk është diçka që arrihet brenda ditës, por është një proces i cili zgjat, i cili kërkon një kohë, dhe të bazohet në disa hapa të një pasnjashëm. Dhe që u bën në Prizren, ditën e shtunë, është shumë e rëndësishme në këtë drejtim. Është vërtet një hap i parë shumë i rëndësishëm institucional që bëhet në këtë drejtim dhe ne jemi shumë entuziast të themi për këtë mbledhje të parë që ndodhi në Prizren. Ajo ka natyrisht ai takimi midis i përbashkët ose mbledhje përbashkët e qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë me marrjen e vendimeve respektive. Dhe marrveshjeve. Dhe marrveshjen, po, domethënë marrveshje që bazohen mbi vendime, ka natyrisht anën e vet simbolike, që është edhe ajo shumë e rëndësishme, dhe unë nuk jam dakord me disa komente që e simplifikojnë takimin thjesht në anën e marketingut mediatik. Po thoshim që ky është takim shumë i rëndësishëm, është një hap i parë në drejt një rruge në bashkëpunimi të organizuar, të strukturuar dhe institucional. Pra, thashë, kjo ka atë pjesën e simbolikës vetë, që edhe ajo është e rëndësishme dhe e dobishme, dhe ka edhe aspektin konkret ekzekutiv që lidhet me marrëveshjet që u nënshkruan atje. Me siguri e keni vënë re që aty fokusi u vendos në sinkronizimin dhe në e politikës jashtme, në aspekte ekonomike, në aspektet transportit, që është pjesë e ekonomisë, dhe në aspektet kulturale. Pra kemi një bashkëpunim me një spektër relativisht gjerë. Në disa sektor. Në disa sektor të rëndësishëm. Ku theksi vjet energjisë? Ju e shini... Energjia është... Theksi është për energjinë, sepse kemi të bëjmë me një projekt konkret energjie, i cili ka disa vite që diskutohet dhe që zvarritet, fatkeqësisht, me duke shkaktuar edhe dëm ekonomik për ekonomitë të dy vendeve. Për të mos përmendur çmimin e lartë të energjisë për qytetarët nga ato dy anët e kufirit. Dhe për mos përmendur edhe stabilitetin e rrjetit edhe të furnizimit energjetik dhe prandaj për këtë arsye mendoj që fokusi ose thua u përmend specifikisht anën e energjisë dhe edhe bashkëpunimin në fushën energjetike që është shumë konkret dhe shumë i shpejtë dhe shumë i mundshëm më njëherë. I realizueshëm. Kështu që po përveç saj u hap mundësia dhe vizioni që bashkëpunimi ekonomik të jetë shumë i gjerë, ku energjia do jetë një aspekt i tij. Dhe bashkëpunimi ekonomik do jetë i gjerë dhe që do ketë një si thuash hapa të tjera të mëtejshme të cilët do ta konkretizojnë specifikisht këtë bashkëpunim ekonomik. U përmendën hekurudhat, u përmendën edhe gjëra të tjera, transporti ajror, u përmendën aspektet të ndryshme edhe për doganat, edhe për anën financiare dhe kështu me radhë. Bashkëpunimi në disa fusha. Bashkëpunimi në shumë fusha. Ishte dhe fusha sigurisë, që është tjetër fushë e rëndësishme bashkëpunimi midis të dy vendeve, por është një mënyrë ose një veprim sinergjike të dy qeverive për të luftuar krimin e organizuar, për të rritur sigurinë në të dyja vendet pra. Pra, e parë në këtë aspekt, si thuash, ky është një hap i parë dhe ne jemi tash entuziast për këtë gjë, sepse konvergjon plotësisht me objektivin dhe me misionin e Akrejt. Sepse ky bashkëpunim i nisur ekonomik, i nisur midis Shqipërisë dhe
Kosovës, ne shpresojmë që do të zgjerohet dhe në në raport me vendet e tjera të Ballkanit. Ju keni veçanërisht me Maqedoninë dhe me Malin e Zi. Veçanërisht me Maqedoninë dhe Malin e Zi, siç e ne thamë në fillim. Ju mund keni vënë re që ka një, si thua, reagim nga ana e Maqedonisë. Ka patur disa reagime në fakt në reagimi ka qenë nga liderët shqiptar qoftë në opozitë. Një si thosh, reagimi ka shprehur një lloj dëshire që ata kanë për të qenë pjesë e këtij procesi. Dhe kjo është, ky është një element tjetër shumë i rëndësishëm, pra. Që tregon një dëshirë nga ana e tyre të përbashkunim, por gjithsesi kjo pjesë e procesit flitet nga liderët të shqiptar, duhet parë se sa e vendosur dhe vullnet ka qeveria në Shkup, pra, kryeministri Nikola Gruevski. Natyrisht. Por ajo që është e rëndësishme për momentin, si hap i parë, është që kryeministri Rama e përmendi më dy herë referencën ndaj modelit të Beneluxit. Pra, kjo është ajo që neve... Nga i cili frymëzohet edhe Agrej, natyrisht. Kjo është ajo që Agrej promovon, dhe që Agrej ka më shumë se një vit që punon në të drejtim, dhe që, si thuash, këto janë disa rezultate të para që na bëjnë të mendojmë që ky është një objektiv i realizueshëm dhe që mund të ketë sukses. Dhe të ketë rezultate konkrete. Ju, zoti Shehu, në këtë punë një vjeçare që po bëni me Agrein, me sa kam parë keni identifikuar disa sfida të veçanta dhe që ka specifika e bashkëpunimit të këtyre katër vendeve, pra Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë dhe Malit të Zi. Pra ka disa sfida me cilat përballen dhe mbase do ishte mirë ti përmendim paktën shkurtimisht që cilat janë sfidat me cilat përballen autoritetet e vendeve tona për të bërë këtë bashkëpunim. Për shembull, ju thoni keni ka kjo është e ditur natyrisht mungesë e madhe infrastrukturës në energji, në rrugë, por edhe në spitale. Është edhe historia natyrisht nga pas, pra historia dhe edhe problemet e bashkëpunimit mes këtyre vendeve. Janë dhe disa momente të tjera, madje edhe një moment që më duket shumë i rëndësishëm edhe për sa i përket arsimimit. Po, shikoj, sfidat janë më të rëndësishme janë ato sfida që lidhen me mentalitetin dhe me vizionin e qeverive respektive. Pra, ajo që ne synojmë është që të sjellim sa më afër vizionet e qeverive respektive të këtyre vendeve në mënyrë që të rrisin shpejtësinë dhe të rrisin hapat që të cilat çojnë drejt bashkëpunimit. Pra, të rrisin tendencën për bashkëpunim. Natyrisht infrastruktura është një mungesë dhe një faktor i përbashkët i këtyre vendeve dhe ne mendojmë që qasja rajonale e problemit të infrastrukturës, ku hyn dhe energjia, është mënyra më e mirë për të zgjidhur këtë problem në një mënyrë definitive dhe afatgjatë. Ashtu si edhe në raport me Bashkimin Evropian, ne mund të katër këto vende mund të pozojnë problemin e infrastrukturës përkundrejt Bashkimit Evropian në mënyrë të përbashkët, duke gjetur zgjidhje që janë të integruara dhe eficiente. Dhe kam përshtypim aq më tepër që ka disa fonde që parashikon nga Bashkimi Evropian për bashkëpunimin rajonal dhe që vendet tona mund të shfrytëzojnë shumë mirë këto fonde apo jo, nëse kanë kapacitetet. Absolutisht. Bashkimi Evropian në përgjithësi është një model bashkëpunimi. Një model i hershëm bashkëpunimi që ka treguar që ka qenë i suksesshëm në shumë vite. Pra, themelja i Bashkimit Evropian është në bashkëpunimin midis popujve, kulturave dhe etnive të ndryshme. Kështu është krijuar Bashkimi Evropian. Nga ana tjetër, kjo që ne promovojmë, ky Beneluxi Ballkanik, çfarë është? Ne nuk tentojmë të shpikim diçka të re. Prandaj themi edhe Beneluxi Ballkanik. Prandaj të ndjekim një shembull të mirë dhe të suksesshëm. Të ndjekim një shembull të mirë, të suksesshëm që është brenda Bashkimit Evropian. Dhe ky është Beneluxi, Bashkimi Evropian ka disa shembuj të tillë. Një është Beneluxi, pra janë disa vende të Beneluxit. Janë vendet e Vishegradit. Janë vendet e Vishegradit që kanë një bashkëpunim edhe më të thellë se sa Beneluxi, sepse shkojnë edhe në fushën ushtarake. Janë edhe vendet e nordike, që kanë ato që quhet Nordic Council, që është një model tjetër i ngjashëm bashkëpunimi rajonal. Dhe që gjithashtu ka rezultuar i suksesshëm. Dhe që të tre këto modele, që janë të tre brenda Bashkimit Evropian, të tre janë shumë të suksesshëm dhe të në një optik pozitive nga të parë nga Bashkimi Evropian. Me që përmendët sfidën e madhe të pra të vullnetit dhe të mentalitetit të qeverive të këtyre vendeve. Ju në angazhimet tuaja, në takimet tuaja që mund keni zhvilluar në të katër vendet, pra, jo vetëm në vendin tonë, por natyrisht edhe me vendet fqinje, gjithmonë duke promovuar këtë që promovoni, pra Beneluxin Ballkanik. Keni hasur gatishmëri, skepticizëm nga bizneset apo qoftë edhe nga sipërmarrësit atje apo edhe nga zyrtarët atje?
kemi hasur qëndrime të ndryshme. Fillimisht ka pasur një shkallë më të lartë skepticizmi, sepse për arsye të ndryshme. Por dhe veçanërisht nga, si thua, nga sferat politike. Skepticizmi kryesisht ka ardhur nga sfera politike. Kurse ambientet e biznesit dhe edhe këto ndërmarrje private, supermarketet privat janë të gjithë absolutisht shumë të orientuar rreth në forcimin e bashkëpunimit. Pasi janë të parët që përfitojnë nga një bashkëpunim. Janë të parët që përfitojnë, janë dhe ata që e shohin më në terma konkrete dhe realiste benefitet që rrjedhin nga bashkëpunimi. Megjithatë, si thua, skepticizmi në mundësinë e implementimit të modelit të Beneluxit në këto vende të Ballkanit të Jugut ka ardhur duke u zhvogëluar. Ka ardhur duke zhvogëluar sepse ne kemi, si thua, sqaruar në mënyrë intensive dhe nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme që kemi zhvilluar në Shqipëri, në Maqedoni, edhe në Kosovë, qëllimin e këti bashkëpunimi dhe të mirat dhe sfidat e këti modeli. Gjithashtu, skepticizmi ka ardhur sepse ndonjëherë është parë modeli i Beneluxit si një alternativë ndaj bashkimit evropian. Kjo nuk është e saktë, sepse ajo që ne promovojmë është një rrugë më e shpejtë për të bërë antar të bashkimit evropian. Sepse neve mendojmë që duke forcuar bashkëpunimin midis këtyre vendeve, ne do ta përshpejtojmë dhe do ta bëjmë më eficient procesin individual të tyre të aksesit në bashkimin evropian. Pra përmes integrimit rajonal mundësojmë më shpejt integrimin brenda bashkimit evropian. Dhe që ky është një moment i rëndësishëm, pra që ne nuk e shohim, si thua, Beneluxin e Ballkanit si një alternativë ndaj bashkimit evropian. Por përkundrazi është një model, është një mënyrë për ta përshpejtuar këtë proces dhe për ta bërë më eficient pjesëmarrjen e secilit prej këtyre vendeve si pjesë e bashkimit evropian në një të ardhme sa më të afër. Gjithashtu, ato skeptikët kanë qenë të frymzuar ose të motivuar edhe nga koncepti i ndryshimit kufive. Ballkani Beneluxit nuk nënkupton ndryshim kufish. Pra ne nuk promovojmë asnjë lloj ndryshimi kufish dhe asnjë lloj Shqipërie të madhe. Çka u theksua edhe nga kryeministri Rama? E cila u me shumë të drejtë u theksua nga kryeministri Rama dhe është i rëndësishëm këtë moment në mënyrë që të kuptohet qartë synimi i këtij modeli, që është bashkëpunimi ekonomik dhe bashkëpunimi për të përshpejtuar procesin e integrimit evropian. Gjithashtu ky lloj bashkëpunimi se të thuash nuk është as një alternativë ndaj NATO-s, por Shqipëria duke qenë vend i NATO-s, duke rritur bashkëpunimin me vendet fqi, mund të ndihmojë këto vende fqi që dhe ato të realizojnë synimet e tyre, të bëjnë pjesë e Aleancës Atlantike në një afat sa më të shpejtë. Do duhet ta ndërpresim bisedën për shkak të minutazhit, koha televizive e parashikon këtë gjë, nuk duhet të hamë edhe më shumë minuta pasi është edicioni informativ i orës 13. Gjithsesi është një temë shumë interesante që kam përshtypjen do jetë pjesë e debateve dhe diskutimeve edhe në ditët e ardhshme dhe për shumë kohë, kështu që shpresoj që t'ju kemi sërish edhe të mund të diskutojmë sërish dhe natyrisht suksese me Agren. Ju falenderoj. E mbyllim këtu këtë bisedë. Faleminderit që na ndoqët.